cam firmosul, calzimin penal, si president i Republikës, kundër strukturave, funksionarve, përgjegjës në kuvendin e Shqipërisë. Për veprat penale të kryera në bashkëpunim, atë të falsifikimit dokumentave, tregon shumë qartë, jo vetëm se si ka funksionuar kuvendi një partiak i deri para 25 prillit, por është një dramë se si po funksionon edhe ky kuvend me opozitë. Ky akt falsifikimi që kërkon të ligjërojë gjoja procedurën brenda afateve, e cila është shumë e qartë se si ka qenë një procedurë mafioze, nuk është gjë tjetër veç se përpjekja për të finalizuar një grua shteti kundër kreut të shtetit. Ju thoni në qovë se 24 korriku është sot, unë do doja të ishte që dje, nuk do të ketë asnjë brav shtes në institucion e presidentit, nuk do të blindohet asnjë gjë. 24 korrik, vë kam premtuar, do bëjmë një festë të gjithë së bashku, edhe pastaj aty është populli 2 marsit të shtuar shumë gjatë kësaj kohë, sidomos me këto falsifikime të fundit, është shumë i irrituar, por ne duhet të ruajmë vetëpërmbajtjen, e cila është relative dhe dinamike. Sigurisht që presidenti do të jetë gjithmonë njësh me kushtetutën, me interesin publik, me interesin kombëtar, me qytetarët, me pluralizmin politik dhe ta harrojë njëherë për gjithmonë gjithë ata që kanë menduar që në mënyrë mafioze, gjithë ata rilindas, vëndas dhe ndërkombëtar, rilindas vëndas mavi dhe blu, dhe rilindas ndërkombëtar kudo ku janë, se do të varrosin de facto pluralizmin politik Shqipëri, e do të dhunojnë popullin e Shqipërisë, do të shpërohen pa fund, dhe do të marrin përgjigjen e merituar, dhe për këtë ju jap fjallën. Jam ilirmeta u themë atyre, o super budalejnë. Pra ta,